Një konflikt pronësie me fëqinjin e tij mori jetën sa thet ty skollari 65 vjeç. Ngjarja ndodhi në fshatin Gështenjes në Pogradec ku Fatmir Manellari, 63 vjeç, goditi me thik komshiun e tij duke lënë të plagosur. Pas kësaj u skollari u transportua për në spitalin e qytetit, por që nuk mundi të shpëtoj dot për shkak të plagëve të marra. Konflikti për çështjen e pronësisë kishte lindur mes dy komshive pasi viktima ishte rikthyer nga SBA ku jetonte prej vitesh për të vendosur disa tuba shkarkimi në rrugën që e çonte atë drejt shtëpisë. Autori i ngjarjes Manellari ka ngritur pretendime se ai ishte edhe pronari i Shkovaçanës që ndodhej ngjitur me shtëpinë e viktimës, duke thënë se kishte punuar për vite me radhë atë godinë, por për të cilën nuk dispononte asnjë dokument ligjor pronësie. Fatmir Manellari, i cili dyshohet sipas banorëve që vuante nga probleme të shëndetit mendore, ka qelluar me thik komshiun u skollari dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Ndërkaq policia e shpalli atë në kërkim dhe po përpiqet për ta vënë pranga e ta përballë me drejtsinë.